Pas 4 mbledhjes të dështuara, Komisioni Hetimor i Shëndetësisë do të rimblidhet ditën e martë. Palët duket se kanë gjetur dakordsinë për të kthyer në tryezën e komisionit pas bojkotimit që i bën deputetët e Partisë Socialiste këtij komisioni me argumentin se kryetaria e Komisionit Hetimor për Shëndetësinë Albana Vokshi e kishte kthyer drejtimin e këtij komisioni në një komision hetimor partiak. Ngërçi krijuar në Komisionin Hetimor të Shëndetësisë, ngritur si pjesë e paktit PS rithemelimi për normalitet në kuvend, duket se po shkon drejt zgjidhjes. Pas 4 mbledhjes të dështuara, opozita dhe mazhuranca pritet të drejtohen sërish të martën, tryezës së komisionit për ta vjuar punën aty ku e lan, me tentativën e parë për të gjetur dakordsinë për planin paraprak të hetimit dhe kërkesat e dakordsuara për informacion. Zhbllokimi punës në Komisionin Hetimor për koncesionet në shëndetësi vjen pasi opozita kërkoi ndërhyrjen e Lindita Nikollës dhe pas një takimi që kreu i grupit parlamentar të PD Gazmend Bardhi pati me kryeparlamentaren, takim në të cilin u informua se nuk ka një vendim politik të PS-s për të bojkotuar punën e komisioneve hetimore, por se palët duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët brenda komisionit. Partia Socialiste refuzon të merrte pjesë në komision për 4 mbledhjesh me argumentin se kryetaria Albana Vokshi e kishte kthyer në një proces partiak hetimi dhe se vendimet për të thirrur mbledhjen i merrte në mënyrë të njëanshme. Komisioni Hetimor i Koncesioneve në Shëndetësi ka hartuar deri më tani vetëm listën e dëshmitarve, ku do thirret si dëshmitar kryeministri Edi Rama, ish-ministrat Beshaj e Manastirliu, ministra Koçiu e të tjerë funksionar apo ish-funksionar të lartë të Ministrisë së Shëndetësisë. Ky komision po heton koncesionet e check-up-it dhe sterilizimit, ndërsa është tërhequr nga hetimi i hemodializës dhe laboratorëve mjekësor. Për të mësuar më shumë detaje rreth mbledhjes që do të mbahet nesër me riktimin edhe të antarëve të majorancës në Komisionin Hetimor për Shëndetësinë, kemi raportimin e koleges Daniela Maloku. Përshëndetje Daniela, si është arritur, le të themi, dakordësia mes opozitës dhe majorancës për riktimin dhe uljen në tryezë për punimet e Komisionit Hetimor të Shëndetësisë? Nërdil të përshëndes, tashmë ka një dakordsi mes opozitës dhe majorancës për të rikthyer në tryezën e Komisionit Hetimor për koncesionet në shëndetësi, përkatësisht për koncesionin e check-up-it dhe sterilizimit, të cilët janë objekti punës të këtij Komisioni Hetimor, qoftë nga ana e opozitës, qoftë nga ana e majorancës, të cilët prej 4 mbledhjesh në fakt e dështonin punën e komisionit për arsye të ndryshme. Po themi, shumica socialiste pretendonte se kryetaria Albana Vokshi e thirrte në mënyrë të njëanshme mbledhjen dhe se e kishte kthyer komisionin në një hetim partiak. Këto kanë qenë argumentat e deklaruara qoftë nga nënkryetari i komisionit zoti Plaren Dreca, por qoftë edhe nga deputetët e majorancës në Komisionin Hetimor për koncesionet në shëndetësi. Ndërsa nga ana e saj, Albana Vokshi akuzonte, po themi deputetut socialist se tentonin që të bojkotonin punën dhe hetimin parlamentar të këtyre dy koncesioneve. Vazhdimisht me dështimin dhe me mos pjesëmarrjen e deputetove të majorancës në Komisionin Hetimor, zonja Vokshi bashkë me antarët e opozitës në këtë komision adresonin thirrje publike përmes konferencave për shtyp, ndërsa kërkuan edhe ndihmën e kryeparlamentares Lindita Nikolla. Duhet kujtuar që ka në fakt dy shkresa drejtuar zonjës Nikolla dhe për dijenia edhe kryetarit të grupit parlamentar socialist Bledi Çuçit, ku kërkonin qoftë zgjidhjen e ngërçet në Komisionin Hetimor, por qoftë edhe zëvendësimin e dy antarëve, zotit Plaren Dreca dhe Milva Konomi, pasi si pas opozitës janë në konflikt interesi. Por në fakt, ndërhyrja, po themi edhe zonjës Nikolla dhe takimi që pati javën në shkuar zonja Nikolla me kryetarët e grupeve, duket se ka shqetësuar gjakrat mes dy palve në kuvend dhe se tashmë ditën e nesërme do të rikthehen në komision. Do të mbetet për të parë nesër nëse do të vijoj që ky komision të prodhoj debate politike apo nëse do të ndishet shembulli i komisionit hetimor për rrjedhjen e të dhënave të sistemit TIMS, ku palët kanë gjetur gjuhën e përbashkët dhe kanë kaluar me dakordsinë dhe me votat e të dyja palve kërkesat për informacion. Nesër edhe komisioni hetimor
për shëndetësinë do të shqyrtoj pikërisht gjetjen e dakordësisë fillimisht të ekspertëve, më pas të antarëve të opozitës dhe të mazhorancës në komision për kalimin dhe për dërgimin e një sër kërkesash për informacion dhe do të mbetet për të parë nëse do të ngecet, po themi, në debatin politik që kemi parë për gjatë këtyre javëve në komisionin e shëndetësisë, hetimor, pra për shëndetësinë, apo në rase do të ndiqet, sikurse theksova shembulli i komisionit hetimor për sistemin TIMS, ku kryetari Ervin Saliani duket se, po themi, ka gjetur gjuhën më mirë se sa zonja Vokshi me antarët mazhorancës në komisionin hetimor, duke imponuar edhe dhënjen e votave nga ana e socialistëve për dërgimin e kërkesave për informacion, kështu që do të mbetet për të parë ditën e nesërme se cili do të jetë rezultati e kësaj dakordësie paraprake për të rikthyer në mbledhjet e komisionit hetimor për shëndetësinë. Po? Ndërkohë, Daniela, për post arritjes letimit marveshjes për ekspertët në komisionin hetimor të shëndetësisë, është dhënë okej, për shembull, edhe për emrat e atyre cilët do të merren në pyetje nga ky komision? Ka një listë paraprake në fakt të dëshmitarëve të cilët do thirrën në këtë komision që në mbledhjen e dytë dhe e fundit në fakt mbledhje normale mes deputetëve të opozitës dhe mazhorancës në këtë komision është rënë dakord parimisht një listë dëshmitarësh mes të cilëve kryeministri Edi Rama, ish-ministrat Ilir Beqja, Ogerta Manastirliu, ministrja Koçiu, por edhe funksionar apo ish funksionar të lartë të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët pritej që të dalin përpara komisionit hetimor për koncesionet në shëndetësi dhe të japin shpjegimet e tyre lidhur me procesin, po themi, e dhënjes së këtyre koncesioneve, por edhe aplikimit, po themi, të koncesioneve në sistemin shëndetësor. Janë dakordsuar paraprakisht, por megjithatë vijimi i punës, e them këtë, do duhet të varet nga vendimet e ndërmjetme që do të merren hap pas hapi në rtil, referuar edhe ligjit të ri për zhvillimin e komisioneve hetimore. Në fakt duhet parë nëse në momentin që do thirren këta dëshmitarë do të vendoset që mbledhjet të jenë të hapura apo të mbyllura për publikun, pasi ligji i ri e dikton që do duhet një vendim i ndërmjetëm i antarëve të komisionit hetimor në shëndetësi, por edhe komisioneve të tjera, të cilët vendosin paraprakisht në nisje të mbledhjes, nëse mbledhja do tjetë hapur apo jo në varësi edhe të informacionit që diskutohet në ato mbledhje. Kështu që edhe pse është dakordsuar një listë paraprake, do të mbetet për të parë nga momenti kur këto dëshmitar apo këto emra do të mbërrin për të dëshmuar për para antarve të komisionit, nëse do t'jenë informacione që do diskutohen të hapura për publikun, apo nëse do të zgjidhe që mbledhjet të jenë me dyert të mbyllura. Ndërkohë është përcaktuar orari nesër, apo rreth mesditës do të mbahet kjo mbledhje komisionit hetimor të shëndetësisë? Do të mbahet rreth orës 13 në fakt mbledhja ditën e nesërme, është ndër të paktat mbledhje që mbahet në kryesinë e kuvendit për gjatë kësaj jave, pasi në fakt do të mbetet për të parë nëse përgjatë javës do të kemi edhe komisionin e sistemit TIMS, kryesisht një komision i cili mblidhet në ditët e javës, përgjithsisht mblidhet ose të entën ose të premten, pra do të mbetet për të parë nëse do të kemi këtë javë edhe komisionin TIMS, apo në rast se në rend të ditës në mbledhjet e kryesisë do të jetë vetëm komisioni hetimor për shëndetësinë që mblidhet ditën e nesërme, sikurse theksova në orën 13. Faleminderit Daniela, do të jemi sërish me ju në minutat në vijim nëse do të ketë të tjera zhvillime në lidhjet tona të drejtë për drejta. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta sulmoi sërish Altin Dumanin, duke i quajtur buburrec që kërkoi ndihmën e ndërkombëtarëve pas akuzave. Ai tha se shpërthimet e